Të dashur miq, ja ku takojmë edhe sot në këtë emision, pra te Këndi diskutimit, do të flasim sot për një temë shumë të rëndësishme, do të flasim për gazetarët, për punën që bën gazetari, për përgjegjësinë që ka përballë punës së tij, por edhe vështirësitë dhe sigurinë që ka në vendin ton, po edhe në përgjithësi gazetarët kudo në botë. Me ne në studio është gazetari Zekirja Shabani. Mirë se vini. Mirë se që i falë për ftesë. Atëherë, me që jeni për herë të parë në emisionin tonë, do të doja për shikuesit ta një prezantim tuajin që të dinë më gjerësisht shikuesit se kush është bashkëbiseduesi i sotëm. Unë aktualisht jam kryeredaktor në gazetën Infocus, bashkë me disa kolegë, tash një vit e gjysmë jam bërë bashkë me idenë që me pru diçka të re në tregun medial në Kosovë, sa i përket cilësisë raportimit, por edhe formave të reja të transmetimit të informacionit, për shkak se teknologjia po ecë shumë shpejt dhe ne në Kosovë po mundohemi secilin formën e vet atë ndjekim këtë teknologjinë hap pas hapi, po jo domosdoshmë që teknologjia të na heq prej kësaj rrugës informatave drejta, sakt, korrekt, që është parimi bazë. Po para se me kanë kryeredaktor tash në Infocus, për shkak se Infocusi ekziston edhe më herët para se me kanë këtu, kam punu thuajse në të gjitha mediat në Kosovë. Nuk di ja ka një gazetar tjetër që ka ndërru më shumë media në vend. Kam nisë në kohën ditore diku në vitin 2004 për të vazhduar pastaj në Ekspres, në Klan Kosova, në gazetën Tribuna, edhe pastaj kam se me lu gazetën Fjala, edhe tash fundi jam në Infocus. Keni qenë edhe kryetari i Agjencionit të Gazetarëve. Po, në Asociacionit në fakt të gazetarëve të Kosovës. Në vitin 2014 jam zgjedhur kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës në nivel vendi. Kam qenë më herët antar i Boardit të Gazetarëve të Ekonomisë në Kosovë. Jam mundu pak a shumë që ato njohuritë që i kem marrë, do të për shkak se kam diplomuar në Universitetin Amerikan në Kosovë, para kësaj kam qenë nxënës i medresës Alauddin Prishtinë, kam diplomuar në medresën në vitin 2003 diku, edhe këto kam përcjell këto informacione, këto njohuri që kam marrë, mundu që ti zbatojmë praktik. Por se që kam bërë ka përcjellime shumë të mëdha, për shkak se me kalu prej medresës në Universitetin Amerikan, pastaj në gazetari, është kogja një kapërcim, po në jetën kohë ka qenë sfidë, po ka qenë edhe kënaqësi. Për shkak se më kam pëlqyer këto sfidat gjatë gjithë jetës, me sfidu veten diçka të re, edhe gazetarinë e kam pasi një zanat, që edhe sot vazhdojmë të thoni, një zanat i mirë, ku mundesh me kanë korrekt, ku mundesh me informu opinionin për ata çka ndodh. Vazhdoj me kanë një nxënës i mirë i gazetarisë, për shkak se besoj që gazetar, në momentin që na mendojmë që na bë gazetar, do të më dhon fond gazetarisë. Në atë moment do të kur mendojmë që i dim të gjitha, do të më lën lapsin, më lën letrën edhe më kthy në shtëpi, se gazetaria është një proces që na vazhdimisht mësojmë prej saj. Unë mësoj vazhdimisht diçka të re prej ngjarjeve që ndodhin, prej njerëzve që takojmë, prej studentëve të ri që vinë prej gazetarisë, prej fakultetit, na mësojmë shumë sa në të reja, jashtëmatër për unë që nuk e kam studiu gazetari. Konkretisht, po. Mirë, flasim tani për gjendjen momentale të lirisë së shprehjes në vendin tonë, në përgjithësi, pra në nivel të përgjithshëm të shoqërisë. Si e vlerësoni ja? Nuk është që kam një vlerësim personal për këta, po tu nis për raporteve qoftë ndërkombëtare, qoftë aty në vendore që masin lirinë e shprehjes përgjithësi, na del se ne jemi diku gjys, do thotë ne radhësisht jemi në listë me vendet e botës së tretë, nëse mundem me quajt, ose në prag të tyre sa i përket lirisë së shprehjes, po kur vlerësohet në
në raporte shihet që ne jemi gjysmë të lirë me shprehje ata që mendojmë gjysmë të lirë sa përket demokracisë, gjysmë të lirë për edukim cilësor në vend, gjysmë të lirë sa përket lirisë së lëvizjes në vend. Dhe gjitha këto liritë e garantuara me kushtetutë dhe me konventet ndërkombëtare ne i kemi përgjysmë. Që i bën se ne duhet të punojmë shumë më shumë edhe për mbrana institucionet fillimisht që kanë përgjegjësi për me garantu drejtat dhe liritë tona themelore, duhet të punojmë për me kriju një ambient ku secili prej neve është i lirë me shpreh atë çka mendon, po në njëjtën kohë dhe me forcu mekanizmat e kontrollit të kësaj lirisë, jo kontrollit të lirisë në këtë rast, po me mbajtjes përgjegjës të njerëzve që e thonë, për shkak se nëse ne flasim dhe i cënojmë drejtën dikujt tjetër, atëherë është shkelja e saj ose tejkalimi i lirisë tonë. Pra i kemi përgjysmë qoftë institucionet e zbatimit të ligjit, qoftë institucionet që garantojnë këtë drejtën tonë me folje dhe me shpreh lirshëm. Po në rajon si qëndron puna? Nëse përket me rajonin, me disa vende të rajonit, azo me Serbinë dhe me Maqedoninë, ne jemi shumë herë më mirë se ta. Po kjo e drejta ose kjo nuk është ndoshta krahasimi më i mirë që na duhet me bë dhe mu kënaq me ata që na janë më mirë se Serbia. Si përparësi e madhe. Po, fatkeqësisht na i shohim si edhe përparësi në aspektin nacionalist më shumë. I shohim se na jena më mirë se Serbia dhe tash vetë kënaqemi me ata që ne jemi në rregull, mirë që ata janë më keq ose ata, po ne nuk do të marrim vende krahasuese Serbinë dhe Maqedoninë dhe Malinezi ose Shqipërinë, për shkojmë më lart, të shohim ku qëndrojmë me Kroacinë ose ku qëndrojmë me Gjermaninë. E mos flasim për vendet si Suedia, Norvegjia ose Finlanda ku sa përket lirive, të gjitha lirive të garantuara, ata janë radhitën në top 10-shën e vendeve që garantojnë lirinë të gjitha liritë për njerëzit. Po në Kosovë mund të them që na jemi të lirë me shpreh ata çka mendojnë, dhe ka shumë ligje, shumë dispozita që na garantojnë. Jemi të lirë me thonë edhe me shkru, edhe me shprej, me fol, me lëviz. Jemi të lirë me thonë atë çka dojmë, po sa merret parasysh edhe sa çon pesh kjo që e thojmë na është diçka tjetër. Po në fakt çka do të thotë liria e shprehjes? Apo keq përdoret apo keq kuptohet ndonjëherë kjo? Gjitha lirit keq kuptohet dhe keq përdoret. Do të varësisht prej interesave të caktuara, për shkak se ne jetojmë në një ambient interesash, do të vetë fakti që jetojmë në një ambient të rrethuar prej problemeve të përditshme, prej asaj përditshmërisë që na, do të thotë se secili shfrytëzojmë drejtën tonë për me arrit një qëllim tonin. Që është shumë normale që na kena me shfrytëzu maksimalisht drejtën tonë për me sfidu një pengesë për me arrit dikon. Tash kjo shfrytëzimi i kësaj të drejtë tonë, qoftë edhe me lëviz të largu një barrierë, aty dikon mund ta pengoj. Por janë mekanizmat për këta në vend që na kujtojnë dhe na kthejnë në rrugë shpesh herë se cilin qytetar që në rregull të e ki drejtën me lëviz, po nuk mund të lëviz në vende ku një farë formë edhe të cënohet siguria personale, po edhe nuk mund të lëviz nëse dëmton dika tjetër, nuk mund të shkelën mbi dika tjetër për me përmbush këtë misionin tonë. E njëjtë sa ndodh edhe në media, ndodh edhe në kuvend, teatralisht bërësit, ndodh edhe në qeveri, ku na shkruajnë për çdo ditë për tejkalimin e kompetencave të zyrtarëve të shtetit. Dhe ata e kanë marrë besim menaxhimin e buxhetit tonë, po e tejkalojnë atë besimin derisa buxheti nuk orientohen në nevojat, në përmbushjen e nevojave të qytetarëve, po në përmbushjen e nevojave të veta. Pra kjo është tejkalimi i kësaj drejtës që ata e kanë me menaxhu me buxhetin ose me taksat tona, po i orientojnë ose i keq përdorin ato taksat tona. Pra është shumë, nuk tham normale, por është e natyrshme që njerëz të nis prej asaj të drejtës për me shfrytëzu dhe me maksimalisht drejtën e vet, shpesh herë i kalojnë këto të drejta ose i keq përdorin për qëllime të caktuara. Po duhet jenë njëjtën kohë mekanizma të tjerë që i vëdisojnë dhe i kthejnë në rrugë dhe janë ata që edhe i dëshkojnë i penalizojnë për shkeljen e drejtave të tjera. Pra nëse marrëm në rrafshin e medias, në ata që na punën tonë që e bëjmë për çdo ditë. Po, duke qenë se gazetarët vazhdimisht edhe hulumtojnë, a rrezikojnë vijat e kuqe, a hyjnë ka vijat e kuqe të quajmë kështu. Tash krejt varet çka konsiderojnë vijë të kuqe. Na gazetarët raportojnë
Cili është kufiri? Rëndësishme është të dimë cili është kufiri i gazetarit. Është përcaktuar kufiri. E tham shumë sinqerisht, nuk mund të përcaktojmë një kufi që ky domosdoshmë është kufiri, është ai që e garanton kushtetuta, është ai që e garantojnë ligjet. Pra ne raportojmë për interes të publikut. Por deri ku duhet të shkojë gazetari? Derisa nuk e cënojmë asnjëherë drejtën dhe nuk e shkelim privatësinë e dikuj tjetër, nuk e vëmë në rrezik tjetrin. Po ajo që ka më shumti në këtë vend prej qytetarëve shihet me huti, për shkak se fatkeqësisht në Kosovë kemi një shkollë jashtëzakonisht të lartë të njerëzve që nuk i kuptojnë ligjet. Kem jashtëzakonisht numër të madh të, unë tham shpesh analfabetëve funksional, që njerëz që dalin me diploma prej universitetit dhe nuk hyjnë punë, nuk dinë me për çka ju duhet ajo diplomë. Shkollë të lartë analfabetizmit në Kosovë, njerëz që ende dhe në shekullin 21, do në 2019 edhe njerëz folin për inteligjencë artificiale, e na ka njerëz që nuk dinë shkrim lexim. Këtë këto ndikojnë që puna jonë, puna e gazetarëve mos më mirë prit për njerëzve. Na nuk presim që të duartrokitet nëse na shkruajmë për keqpërdorimin e miliona eurove të taksapaguesve prej qeveritarëve, për shkak se është misioni joni. Pra, ne të zbulojmë krimet, të zbulojmë keqpërdorimin e paras publike. Nuk presim nëse të duartrokitemi, nëse ne raportojmë se në filan komunën, kryetari i komunës vend si me ndërtu një shkollë, i ka marrë paret për me ndrejt shtëpinë e vet, ose që shkem pas rast në Mitrovic, kryetari i komunës ka angazhu kompaninë që ka qenë angazhuar për me shtru me kupza sheshin e qytetit, do të ka angazhu një kompani me parë të taksapaguesve me ashtru edhe oborrin e shtëpisë. Pra, ne nuk presim për kryetarin më na duar trokit. Po presim që kryetari mos më na ardhë dhe më na kërcënu me jetë pse po shkruan për mua. Që ka shumë rëndësi edhe duhet të informohet opinioni lidhur me gjitha këta, për shkak se ne edhe mund gabojmë në raportim. Ne jemi njerëz. Po ka mekanizma, ka adresa ku qytetari i pakënaqur me raportimin tonë, ose pala e pakënaqur me punën tonë, duhet të drejtohet institucioneve përkatëse. Pra ka hierarki në këtë rast, si duhet vepruar. Për shkak se ne raportojmë bazuar në informacion, bazuar në argumente, bazuar në fakte që na ofrohen. Ne nuk shpikum diçka për veti. Marrim argumentin e transmetojmë te qytetari. Kjo është puna jonë. Ne jemi një lloj ndërmjetësi që shoqërisëm informacionin për mediumit. Sakt. Korrekt, sakt. Po pavarësisht kësaj kontrollit fakteve, pavarësisht hierarkisë brenda që kemi, do thotë kontrollit të informacionit që të jemi sa më korrekt, mund të ketë gabime, mund të ketë lëshime, që është shumë normale, po pas gjithë kësaj pune do të ekzistojnë prapë këto mekanizmat që neve na marrin përgjegjës për punën që e bën. Do të është këshilli i mediave të shkruara që qytetarët e pakënaqur me punën e sidomos tash portaleve, për shkak se është trend në Kosovë që të akuzohen portalet për plasimin e informacioneve të sakta, për lajme të rrejshme, për gjysmë të vërteta, për gjithçka do të kanë shkruar portalet. Po, do dalim te kjo pak më vonë, do të trajtojmë më gjithsesi. Shkurtimisht të tregoj opinionit që ekzistojnë pra mekanizma që na marrin neve përgjegjës. Është këshilli i mediave të shkruara që ne jemi antar në pjesë e mediave, do thotë që na vlerësojmë që jemi kredibile, antarësohemi në këshillin e mediave të shkruar një trup vullnetar ose vetë rregulluese që na palët, kur ankohen aty na e ndëshkojmë, e qërtojmë një tjetrin, edhe vendimi i këshillit mediave të shkruara, do të merret si vlerësim ekspertësh që pala e pakënaqur mund të përdoren në gjykat kundër medias. Është Komisioni i Pavarur i Mediave që i monitoron edhe i mbikëqyr të gjitha mediat televizive, radiot, edhe mediat që bojnë shkelje, do të ata i përgjigjen ligjit, për shkak se Këshilli i Komisioni i Pavarur i Mediave është organi themeluar me ligj. Pra, ka mekanizma, nëse edhe me këto është i pakënaqur, është policia, është prokuroria, është gjykata, tjetër është që besoj do të flasim për efikasitetin e punës së këtyre institucioneve, po ekzistojnë mekanizma që neve na letojnë shumë a shumë, po edhe qytetarët i qesin në rrugë, për shkak se para se me armën na sulmu në vendet tona të punës, duhet mi shterë gjitha këto mekanizma dhe me po ka dalë se këta pas kanë pas drejt që pas kanë shkruar në diçka ose pas kanë qenë gabim, edhe na vetë sunë na ndëshkojmë, pse jo? Po, dhe cila është etika e duhur, etika e gazetarit mirëfillt, sipas jush? Korrektësia, do
nuk ka diçka ma të madhe që ti nisësh për parimit që keme raportu drejt. Kjo është e gjitha, nuk ka raportimi drejt në interes publikut. Po, dhe e përmendet më herët çështja e cenimit të drejtës mund t'i ndodhë gazetarit të shkel të drejtën e tjetër të kështu me radhë. Sa janë të kujdesshëm gazetarët në këtë drejtim? Gazetarët janë shumë të kujdesshëm. Kur tham gazetarët janë shumë të kujdesshëm, kam parasysh që në epokën digjitale, nëse mundem me quajtë me mundësinë me krijimin e mundësive të shumta për transmetimin e informacionit dhe të gjithkush e quhen veten gazetar. Po tash sa është gazetar, sa jo, nuk jam kompetent dhe nuk e një veten. Po flasim për atë gazetarin e mirëfillt. Po flasim për gazetarin e mirëfillt, i cili punon me një medie që ka adresë, që ka një politikë redaktuese, që ka një redaktor, që ka një kryeredaktor, që ka një vend ku ai për me... Pra një medium serioz. Nuk e di, nuk mund me thonë një medium është serioz ose jo, do se cili medium që ka marrë përsi për dhe të informoj opinionin, besoj që në vetvete e ndin vetën serioz. Pastaj është opinioni ai që e gjykon nëse është serioz ose jo. Do të qëllimi i mediumit është informimi i publikut. Tash publiku e vlerëson një medium serioz ose jo. Pra, këtë këta nuk e di tash nuk mundëm me konsideru, a mundëm apo jo, gazetar ata që e hap një faqe në internet edhe raporton gjithçka, për shkak se nuk ka këtë bota ballafaqohet me një telashe të tillë. Nuk jemi na. Na çfarë bëjmë Kosovë është që për me konsideru ma serioz ose ma kredibil një medium, ne i referohemi mediumeve që janë antarët Këshillit Mediave të Shkruara dhe ato që janë të licencuara prej Komisionit Pavarur të Media. Për mu, këto janë mediume që duhet konsiderohen fillimisht për shkak se kanë një adresë, raportojnë tyrat e tyre, raportojnë kanë punëtor. Madje edhe kemi në Kosovë të raste kur mediat shkruajnë pa emër të gazetarit, do të një shkrim. Që unë fillimisht e kam kogja problem me ditë nëse është e vërtetë ose jo një shkrim që del pa një autor. Për shkak se na e dim që autori është kogja i rëndësishëm në shkrim, se tash qytetari ka telash me marr edhe me besu, me marr si të sakt një shkrim të tillë. Po, dhe përgjithësi gazetarin në vend si e shihni gazetarët, shkrimet, tituj bombastik, e kështu me radhë. Cili është komenti juaj për Unë mendoj që gazetaria është jashtëzakonisht keq. Kur tham gazetaria është jashtëzakonisht keq, kjo është mendimi im, ndryshe për asaj që thash në fillim, se nuk kam një opinion për gjendjen, për liritë në përgjithësi. Nëse shkojmë veç te gazetaria, unë e shoh një tarme kogja të zymt të gazetarisë në Kosovë. Madje kogja i friksohem asaj nëse na do të kemi gazetari edhe për një kohë të gjatë ose jo, po flas për gazetari cilësore. Është kogja një zinxhir i gjatë që na bjen në këtë gjendje. Mendoj që një prej fajtorëve është universiteti, s'po them Universiteti i Prishtinës, po janë universitetet private që nuk prodhojnë mjaftueshëm kuadro profesional për tregun e punës. Ata prodhojnë jashtëzakonisht shumë njerëz që dalin me diploma, që kam respekt për secilin prej tyre, por që fatkeqësisht nuk janë gjendje të hyjnë në tregun e punës. Kjo e vështirëson ma shumë situatën kur mediat nuk e kanë luksin që të marrin praktikë dhe të mësojnë edhe i herë ata gazetarë që kanë dalë, ata student fakt, se e keqja shka ndodhë këto dhe që në universitetet, në fakultetet tona të gazetarisë, në gjitha, i bindin studentët e ri që ata janë bo gazetarë ditën që kanë dalë prej fakultetit. Edhe ardhja e studentëve të ri në mediat ku stabiliteti financiar është në pikpyetje, ku nuk ka kushtet mirat të punës, ku mediat nuk kanë kohë më marrë me gazetarët e ri, mi trajnu edhe mi përgadit masnej për tregun e punës, diçka që ka qenë ma herët, për shkak se mediat tradicionale kanë pas luksin me marrë gazetarë, me marrë ka 3 muaj, 6 muaj, me caktu një redaktor, më marrë me ta, me përgadit për tregun e punës, tash nuk ndodh kja.
për shkak jo pse nuk kanë qef mediat, për shkak se na secili dojmë një gazetar më të mirë me pas në ekip, po nuk i kanë kapacitetet, as financiare, as logjistike që me bë një punë të tillë, pra mediat nuk mundin me kry rolin e profesorit. Në këtë gjendje, edhe tu e pas parasysh dhe ndikimin më të madh të politikës dhe biznesit dhe të interesave të shumta prej jashtë. Në këto media dobta financiarisht, në media të dobta edhe nga politikat redaktuese, pra unë e shoh goxha me rrezik që nëse na nuk mundemi u bë ballë me kësaj trysnisë madhe që vjen prej jashtë. Këtu do ndërhyjm në komplet zinxhirin, do të fillu prej shkollimit, prej edukimit, masnaj te mediat, te çështja stabiliteti financiar i mediave, te zbatimi i ligjeve, sidomos ligjit punës, edhe ligji për siguri në punë, që i përmirëson kushtet, i bën këta gazetarë që kanë hyrë në tregun e punës, të njihen krenar me punën që bajnë, nuk të mos punojnë për te kapaciteteve fizike të në jashtë orarit, të paguhen dinjitetshëm për punën që e bën. Megjithëse puna e gazetarit është më fleksibile në këtë drejtim tek puna e orarit. Duhet paguhet dinjitetshëm. Do të nuk ka logjik që një gazetar të punojë për 15 ose 16 orë në ditë dhe të vazhdoj të paguhet 200 euro. Do të është jashtë çdo normale. Pra, ne çka duhet punojmë komplet për me pas një të ardhme të gazetarisë ndryshme në Kosovë, do të i forcojmë krejt zinxhirit, krejt hallkat e këtij zinxhiri, që nesër këtë lirin e garantune do të kemi çka me thonë. Se nuk mjafton vetëm me pas liri, po duhesh me pas edhe çka me thonë tjerëve që masnej puna jon me pas ndikim. Unë i frigohem një tarme ku na keme pas shumë gazetar, keme pas shumë media, keme pas shumë informacion, po efekti i punës tonë ka me qenë zero. Te kjo sa i përket gazetarëve, shkrimet e tyre, titujt, tërheqja e audiencës nëpërmjet titujve bombastik, ta quajmë kështu, si termin njohur në fushën e gazetarisë. Ajo çka ndoshta më dallon me kolegë tjerë. Unë nuk kam kurrë kundër titujve bombastik. Unë nuk kam kurrë. Pajtoni me tituj jashtë shikoni se çfarë. Tash kjo është dallimi. Do thotë ajo çapo do ta sqaroj. Nuk ka kurrë të keqe me pas tituj interesant. Kur tham titull interesant, për shkak se qëllimi i medias është me tërheq audiencën në konkurrencën që ka me media të tjera. Po titulli në lajm është shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm. Do të ndoshta është baza e asaj që ti fillimisht me tërheq është që karremi që me tërheq lexuesin për me ta lexuar një shkrim të mirë. Kjo e dallon ndoshta gazetarin prej shkrimeve akademike, për shkak se në shkrimet akademike pa ka rëndësi titulli që me tërheq lexuesin se përmbajtja është shumë e rëndësishme. Dhe targeti nuk është i njëjtë. Sakt. Do na punojmë për masën edhe qëllimi jonë është me pas sa më shumë njerëz që lexojnë një titull. Po titulli asesi nuk guxon të jetë mashtrues. Nuk ka kurrë të keq të jetë atraktiv, të jetë interesant, po ju mashtrues me përmbajtjen. Pra ne nuk guxojmë ta mashtrojmë opinionin, ja shikojeni këta dhe në brenda në tekst mos e gjej ata çka ne kemi thonë që shikoje. Pra jam pro titujve atraktiv, pro titujve interesant e kategorik kundër titujve që e mashtrojnë opinionin. Për shkak se nëse ti veç e ke mashtruar në titull, kemi mashtruar edhe brenda në tekst, kemi mashtruar edhe me faktet që ndoshta janë të vërteta, po që mua më bën mos me besu një informacion tjetër. Po kjo i mbetet prap lexuesit. E fatkeqësisht, po më bën me përmend shumë herë fjalën fatkeqësisht, po është për keqardhin në vend që për shkak se na e shohum edhe kem mundësinë mi pa çka lexojnë lexuesit. Nisëm për mediumit ton. Lexuesit janë të prirur me lexu jo titull mashtrues, po temat më serioze më pak i lexojnë. Gjithherë më pak ju intereson serioziteti ose trajtimi serioz i një çështje. Nëse na raportojmë e bëjmë një hulumtim të azam për shkak se fusha jam është ekonomia dhe raportimi për çështje ekonomike është që bëhet tash 15 vjet. Edhe kur unë shkruaj për një të azam për një keqpërdorim ose me kompanitë e sigurimeve që është qysh kompanitë e sigurimeve më lidhen edhe caktojnë merren vesh me marrëveshje të kundërligjshme për me ngrit një tarif caktuar të sigurimeve. Kjo nuk intereson qytetarëve shumë, krahasim me ata që ndodh një aksident ose një diçka që ma e dhunshme, ma show, ma atraktive,
edhe kjo më habit, nështë është për çështje studimore, masanej për njerëzve kompetent, pse ne jena të prirur me pa ma shumë show edhe ma shumë dhunë si popull, po kjo mbetet mu eduku nështë ke lexuesi prej edhe prej medjave, po edhe prej palëve tjera kompetente që çka është me interes për ta. Na ofrojmë informacion që ai e lexon, që ka interes me lexu. Po gjithherë të i përmbajt maksimalisht në rregullave bazë të gazetarisë që me kon korrekt, saktë dhe të pahandshëm në ata që kanë informuar. Po, dhe nëse i referohemi kësaj që po thoni ju, nëse i referohemi profesionalizmit në gazetari, është vështirë të ndjeket kjo rrugë në aspektin profesional, duke ju përmbajt politikave editoriale të një mediumi. Pra, edhe t'ju përmbajemi këtyre edhe të mbajnë profesionalizëm në gazetari. Nuk ka asgjë më të vështirë se me marrë përsipër informimin korrekt të opinionit. E nuk ka asgjë më të lehtë se me informu drejt opinionit. Për shkak se nëse ti veç ke zgjedhur më po gazetar, do të ke marrë përsipër që të farë barrën e përgjegjësisë informimit drejt, do të ti veç ke me kry punën tënde. Do të ti kemi informu sakt, korrekt opinionin. Do të kjo është mënyra më e lehtë, do të që s'kemë mashtru. Kemi marrë informacionin e saktë, edhe kemi ofruar një masë që nuk e ka ditë çatë informacion. Po, dhe kjo në këtë rast përballë politikave editoriale? Kjo është ajo bazike çka duhet me ndodhë. Po në Kosovë na mediat përballen pra me këtë farë mungesën e financave të qëndrueshme, përballen me presionin e vazhdueshëm të politikës, përballen me mosbatimin e ligjeve që i rregullojnë, që i garantojnë gazetarëve me kry punën e vet që duhet. Edhe në gjithë këtë mes do të përballen edhe me mungesë kuadrove, edhe pra shumë e vështirë me kanë profesionist në punën që e bajnë. Nuk po them që s'ka profesionist jashtëzakonisht të mirë në media, po që shumë e vështirë me kanë profesionist tash Kosovë. Pse? Një media që ka mungesë të financave të qëndrueshme, do të nuk arrin mi pagu gazetarët në kohë, nuk arrin mi pagu dinjitetshëm gazetarët, ajo i ofrohet grupeve të caktuara të interesit. Do të kush janë këta janë politika, kryesisht edhe bizneset e lidhura me politikën. Pra, nëse mediave që ofrohet jo politika nuk i ofrohet medias gjithherë. Do të media shpeshherë në Kosovë tash, sidomos ndodh që ofrohet këtyre grupeve të interesit me qëllim të sigurimit të stabilitetit financiar. Edhe një gazetar, do thotë, edhe tash në këtë rast ndodh që politikat redaktuese i vën shërbim këtyre grupeve të caktuara të interesit. Tash një gazetar me një pagë jo dinjitetshme, me një pamundësi për me gjetë një vend punës tjetër shumë më të mirë me punu diçka tjetër, detyrohet me punu në këto politika redaktuese të dirigjuar prej grupeve të caktuara të interesit. Edhe merren me mend çfarë informacioni mund masnej të plasohet në opinion. Pra, na kjo arma e rrezikshme që na i thojmë e quajtur gazetari, do të vihet në dorë jashtëzakonisht të rrezikshme të grupeve të caktuara të interesit. Për këtë edhe kemi, do thotë, ndoshta një pjesë të madhe të portaleve të gazetarëve. Të udhëhequna prej gazetarëve, që unë mendoj është gjë më e mirë që ka mujt mi ndodh Kosovës hapja e pluralizmi medial, do të hapja sa më shumë portaleve, hapja sa më shumë dyrëve të informacionit. Për shkak se gazetarët e pakënaqur në këtë politika redaktuese kanë zgjedhur me bë diçka vet. Mos më nënshtru këtyre politikave. Edhe këtë duhet më përkrah. Do të përkrah edhe prej masës që ka thënë se ky ka punu që to nuk u pajtu me që ta dhe ka zgjedhur me bë diçka vet. Po gjithherë më mall përgjes për ata që informon, çka e transmeton. Po më pëlqen kjo nisma e njerëzve që mos më nënshtru. Do të ai hapi i parë është më shliru personalisht prej asaj edhe mos më nënshtru. Pra të pavarësohet. Po pavarësu. Tash është shumë e vështirë me najti pavarur në treg, për shkak se pavarësia absolute nuk ekziston në tokë, edhe është shumë e vështirë me najti pavarur. Po sa më shumë që të kemi këso nisma, do të tregojmë që sistemi është keq. Edhe dikush do të më ndërhyj, do të më marr dikush me këtë situatë. Pra masnaj vjen në shprehje kjo që qytetari ka mundësi shumë më informu për burimeve më të shumta, nuk ka më kontroll të informacionit. Nëse një
biznesmen ose një politikan e ka kontroll në mediat saktune, qytetari zgjedh mos me lexu ose mos me shiku, as me dëgju çat medie, po zgjedh një medie tjetër. Po është zgjedhje e lirë e qytetar për qytetar e vlen në shfrytëzim këtë lirinë e tina të garantuar me leçë me zgjedh çka don me lexu edhe çka jo. Po. Dhe rrjedhimisht kalum edhe tek çështja e gazetarëve të pavarur. A mund të na përmendni përparësitë, mangësitë e një gazetari të pavarur në vend? Është e mirë dhe gazetari të qenë i pavarur edhe në mediumin ku punon. Do të pavarësisht politikave redaktuese, gazetari është gazetar. Është ai vetë mohimi që ti e bën për emrin tënd, për kredibilitetin edhe për punën tënde. Po në Kosovë, unë sa kam qenë kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, në fakt e kem bërë për herë të parë regjistrimin e gazetarëve në vend. Sa i kem, me ditë sa i kem, na kanë dalë dikon rreth 700 gazetarë të medjave, ka qenë regjistrim vullnetar, kush ka dashur është regjistruar, që vlen me kuptu se na kemi mujt mos mi përfshit gjithë gazetarët prap, po edhe gazetarëve të pavarur. Ka numër jo të madh të gazetarëve të pavarur, ndoshta nuk i kalon 100-shin në krejt Kosovën, po përparësia e tyre është që nuk i nënshtruan politika redaktuese të një medie të caktuar. Do të ata i nënshtruan politika redaktuese varësisht me prej medias me të cilën veç bashkëpunojnë. Edhe kur tham politika redaktuese, zgjedhin vetë me të cilën do të bashkëpunojnë. Po është e keqe për shkak se ata nuk e kanë ndoshta shpinën e fortë që mundën mi thonë kështu ma popullorçe, për shkak se jo gjitha ligjet i garantojnë këtyre gazetarëve të pavarur me bë punën që ata dojnë në Kosovë. Shpeshherë rrezikohen ndoshta më shumë se sa gazetarë që kanë një redaktore, kanë një shtëpi mediale ku ata punojnë edhe kanë mbështetjen e stafit, po megjithatë nëse s'ka shumë gazetarë të pavarur, ka gazetari të pavarur jashtëzakonisht shumë në vend, që nuk i nënshtrohet do të thotë sistemit. E kjo është ajo e mira. Po na çka duhet mendoj për të ardhmen me pa si diçka të mirë që unë mendoj që kjo forma e transmetimit të informacionit do të ndryshojë shumë shpejt. Do të thonë nuk do të kemi nëse kena pas gazeta deri me një kohë, do të gazetat shumë pak tash lexohen, jo pse janë të këqija gazetat, por për shkak se qytetari do të lexojnë në formë tjetër. Edhe gazetat kanë nisë me kalu online. Nëse tash i kem portalet si formë ma atraktive dhe ma e re e transmetimit të informacionit, nuk do të thotë që nesër na kena me pas një formë tjetër, do të ndoshta në formë hologrami. Unë shoh që televizioni do të jetë vetëm një kornizë ku na zgjedhëm çka duhen na vet me pa. Pra nuk duhet të friksohemi këtyre ndryshimeve. Po duhet krijojmë mekanizma që mi majtë përgjegjës dhe këtë ndryshime mos me ndiku negativisht ose mos mi shkel, mi cënu drejtat e tjerëve. Pra te këto gazetarët e pavarur, unë shoh që ndoshta një tarë metafort na nuk kemi pas redaksi klasike të informacionit. Nuk do të kemi një shtëpi medie ku na shkojmë çdo mëngjes marrim mbledhje edhe vendosim çka kena me bosa dhe çka do të kemi në fund ditës në edicionin e lajmeve. Që edicioni i lajmeve mendoj që është drejt fundit të tij për shkak se nuk ka interes më asnjë televizion me pas edicion saktuar të lajmeve. Për shkak se njerëzit informohen me një klik gjithka. Po, edhe tash kjo formë do të ndryshoj. Pra nuk do të kemi ndoshta as redaksi klasike e as media që na i shohim. Po kjo çfarë duhet të bëjmë mesim gazetar. Mesim gazetar dhe të transmetojmë ata çka na e dim me bë. Po. Mirë, do të flasim edhe për çështjet e tjera, do të flasim edhe për asociacionin kur keni qenë kryetar aty edhe për çështje të tjera, por tani shikues ndërruar shkputemi vetëm për pak çaste dhe rikthehemi pas pak. Vazhdojmë tutë shikues ndërruar, po flasim me Zekirja Shabanin, gazetar, për çështjen e gazetarëve në vendin tonë. Ndërruar, ju keni përfaqësu gazetarët e vendit nëpërmjet, pra keni qenë kryetar i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës. Si ka qenë puna dhe siguria e gazetarëve atko, pra 5 vite më parë, 2014, dhe si është tani?
Nuk është se ka ndryshuar shumë situata sa i përket sigurisë së gazetarëve, po edhe profesionalizmit të gazetarëve në vend. Po besoj që raportet po thonë që na po përkeqësohet situata vazhdimisht, sa i përket sigurisë sidomos, për shkak se institucionet kompetente nuk po e kryejnë punën e vet. Nëse në 2014 deri në 2016 kem pas mbi 50 raste të raportimit kërcënimeve, sulmeve fizike ose formave tjera të pengimit të gazetarëve në kryerjen e detyrës së tyre, ky numër ka mujt me ra për shumë pak, edhe po institucionet kanë me të njëjta. Prokuroria, gjykata nuk është se kanë rrit efikasitetin në mosën që duhet mi trajtu rastet e kërcënimeve të gazetarëve. Ajo që ka Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka kërku vazhdimisht, e që sfundi është bë, që është për të vlerësuar shumë, është caktimi i një prokurori që merret vetëm me rastet e mediave. Kjo duhet qartësohet për shkak se nuk është një prokuror që i del në krah gazetarëve, po është një prokuror që i trajton rastet që kanë të bëjnë me mediat me prioritet. Për shkak se me këta i hapet rrugë edhe i ofrohet zgjidhje edhe palëve të pakënaqura me punën e gazetarëve. Pra nëse një X personi do të ka kërcënu gazetarë, nëse është i pakënaqur me punën e gazetarëve, ai shumë me prioritet trajtohet rasti i tij edhe me jepet vendimi final prej gjykatës. Te gjykata hala ka probleme për shkak të numrit të madh të landëve që duhet mu trajtu, po me rëndësishë që ka nisë mu lëviz diçka, por që prapë kjo nuk është e mjaftueshme për me zgjidhë gjitha problemet. Nuk e përmirëson gjendjen në përgjithësi të sigurisë së gazetarëve, nuk i nal kërcënimet ndaj gazetarëve, e këtu nuk e di çka duhet të bëhet tash, për shkak se nuk jam aktiv në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës dhe nuk e di çka po punon asociacioni për brenda, por besoj që ata do të vazhdojnë me ngrit zonin, me avoku për drejtat e gazetarëve dhe asociacioni nuk është vetëm për gazetarë. Asociacioni është një institucion ku i përfaqëson gazetarët para institucioneve të tjera, avokon për drejtat e tyre, po në njëjtën kohë merr pjesë në hartimin e ligjeve rregulloreve të ndryshme që i garantojnë edhe qytetarëve drejtat e tyre prej punës së gazetarëve. Pra, roli i AGK-s, po flasim në kohën kur ishit ju aty, nuk ishte vetëm për të pritur reagimet dhe raportimet e gazetarëve, mirë po edhe për te kësaj. Pikërisht, në kohën kur ne kem shku në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës për 2014, ne kem gjetur një asociacion të apostrofuar si i korruptuar, i kem gjetur pajisit në garazhin e ish kryetarës së Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, pra realisht e kem gjetur asociacionin jo funksional. Ato ka qenë Asociacioni i Gazetarëve Profesionistë të Kosovës. Ajo hapi parë që kem hiket pjesën profesionist, për shkak se kush jem na ta vlerësojmë një gazetar profesionist edhe jo profesionist, do të thotë janë institucione tjera që mundon m'ia dhanë një titull, nëse s'ka vazhdo të formohen, por nuk është asociacioni. Asociacioni është shtëpi e gjithë gazetarëve të Kosovës, pa dallim medie ku punojnë, pa dallim përkatësie etnike, fetare ose çfarë do të qoftë, është shtëpi e gjithë gazetarëve që janë të regjistruar dhe kanë një medie ku ata punojnë, qoftë edhe si të pavarur dhe që e dëshmojnë që janë gazetarë të pavarur. Pra, ne jemi munduar që t'ia kthejmë Asociacionin e Gazetarëve gazetare. Kjo ka qenë qëllimi kryesor që besoj kem rrinë për 2 vite me kthy asociacionin dhe të kem antarësu në kema pjesë të organizatave evropiane të gazetarëve, Federatës Evropiane të Gazetarëve dhe Federatës Botërore të Gazetarëve, kem marrë pjesë në po më dhej komplet asociacionit bashkë me këtë gazetarë në këtë rast është i tyre, e kem ngritë si shqetësim 2 herë në raportin e progresit çështjen e sigurisë së gazetarëve, kem punu për me bo një shtëpi, një adresë për gazetarë dhe prej diku s'po flas me shifra, të borxheve të mëdha që ka pas asociacioni, kem mri me lanë me plus miliona euro. Do thotë në orë
në projekte të Asociacionit Gazetarët të Kosovës kemë zhvilluar një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë me gazetarët e komuniteteve tjera, jo shqiptare, sidomos me gazetarët e komunitetit rom, shkali, egjiptas, turq, serb në Kosovë, me cilët ka qenë nështë e pamundur edhe me komuniku. Edhe kjo i ka ndihmuar asociacionit që me pa gazetarët si shtëpi vetën. Masnej kemë bë një mekanizëm mbrëmshëm, do të fillu prej rregulloreve të mbrëmshme, po dhe kemë marrë pjesë në hartimin e ligjeve doracakëve që edhe qytetarët me kuptu rolin e asociacionit. Me kuptu adresën ku duhet mu anku ata për nëse për një mendojnë që gazetarët ju kanë bërë pa drejtë. Është shumë normale që asociacioni ka mi përfaqësuar dhe ka mi bërë gazetarët, jo qytetarit. Po asociacioni nuk ja bën pa drejt qytetarit, veç e orienton në adresën ku ai duhet. Pra edhe qytetarët edhe gazetarët duhet ta kuptojnë që asociacioni është një organizatë jo qeveritare që nuk mund me bë mrekulli. Po ka mi trajtu dhe ka me punu maksimalisht për mi avoku për ato çështjet të cilat është i thirrur. Po, dhe tani si është puna në këtë asociacion, nuk jeni më aty, por si e vlerësoni angazhimin? Nuk e di, gaboj nëse jap një vlerësim për punën e asociacionit, po për asaj që kem pa, ndoshta na çdo javë ka një protest diku, çdo javë ka një takim me gazetarët në për qendra të ndryshme të Kosovës. Çdo javë kem parë pjesë një tryezë, kem ngritë shqetësime të gazetarëve, kem qenë prezent thujse në gjitha mediat. Tash nuk e shoh asociacionin të tillë. Më dhimbët asociacionit kthehet në gjendjen që ka qenë më herët. Unë nuk është se kam ambicie të bëhem kryetari i asociacionit masnej, për shkak se me vetë dëshirë nuk kam kandidu për shkak të angazhimeve tjera, po asociacionin e du dhe mendoj që është ajo shtëpia jam, cilën unë kisha dashur mu drejtu në çdo rast kur kam të lashë, se kur mendoj që më kanë cënu drejtat e mia. Pra unë du një shtëpi të fortë, një shtëpi ku ka edhe punon për me mbrojtë dhe me siguru një ambient të mirë ku unë me punu i lirë. Po. Flasim tani për problemet në përgjithësi që përballen gazetarët, qoftë në vendin e punës, qoftë në terren, kështu me radhë për kushtet e punës e tjera. Për referohem pjesës kur kam qenë kryetari i Asociacionit të Kosovës, për me qenë ma korrekt. Gjatë asaj periudhën e kem pas një takim dhe kem marrë një konferencë me Inspektoratin e Punës Kosovës. Qëllimi ka qenë që mi vedisu, mi bë thirrje mediave që mi përmirësu kushtet e punës për gazetarët. Për shkak se në atë kohë një pjesë e madhe, më tham mbi 50% e gazetarëve në Kosovë kanë punu pa kontrata pune. Janë përballë me telash jo veç të orarit, se përmend që është fleksibil, megjithatë ka rregulla edhe për fleksibilitetin e orarit, janë përballë edhe me kushte jashtëzakonisht teknike, pra nuk kanë pas karrika, nuk kanë pas kompjuter mbrana vendit të punës. Pra kem bërë një bashkëpunim me Inspektoratin e Punës, i cili ka inspektuar të gjitha mediat në Kosovë për zbatimin e ligjit të punës. Na nuk kemi kërkuar diçka tjetër përveç se me zbatu ligjin e punës edhe në media. Nëse na raportojnë vazhdimisht për shkeljet që u bën punëtorëve në sektor të ndryshëm në Kosovë, duhet të përmirësojmë edhe vetën tonë fillimisht, të nisemi pra asaj që të kem kushte punët, të kenë kontrata punët, të paguhet pushimi vjetor i garantuar, pushimi i lehonisë i garantuar, për shkak se kem pas që ka pas tendenca në shumë media që gratë në 7 zona do të mos lejohen masnej gazetare të kthehen në vendin e punës ose të mos pranohen në vendin e punës gra vetëm me idenë që mund të jetë të ngel 7 zonë dhe masnej të le bashllëk në vendin e punës. Po kjo është e drejtë e garantuar me ligj, nuk ka pronar i medias që guxon ta shkel ligjin e punës, dal përmi ligjin. Pranoj që më kërku inspektim të kësaj. Do në atë kohë është bë. Fal angazhimit të inspektoratit, mediat në përgjithësi, do t'i falenderoj edhe mediat që kanë ndoshta pjesa më e madhe tyre nuk kanë ditë procedurat që duhet me zbatu ligjin e punës, nuk i kanë bë pagesat përmes bankës, nuk kanë pagu kontributet pensionale, tatimet për gazetar, nuk i kanë zbatu ligjin në formën që është kërku. Tash kemi një gjendje më të mirë të zbatimit të ligjit të punës. Ngel për të përmirësuar ligji për sigurinë punë, do të thotë që gazetarët
nuk mjafton tash që veç ta ketë një karrik, po ta ketë një karrik të vendosur në një vend ku nuk i cënohet siguria e tij në punë. Do mos i bie një llampë ose një tavolina tjetër rrezikshme për vendin e tij të punë. Ne duhet vazhdimisht punojmë për përmirësimin e ambientit të punës. Apo e ngrisin gazetarët mjaftueshëm zër në këtë drejtim, sepse po i dëgjojnë vetëm pothuajse vetëm gazetarët e sportit kur dalin në terren mot me shije kështu me radhë që flasin për kushte jo të mira për të kryer punën e tyre, por jo dhe gazetarët e tjerë. Nuk mund të kemi gazetarë të guximshëm, nëse kushtet e tyre të punës nuk janë të njëjtëshme. Dhe kushtet e tyre të punës të njëjtëshme bëhen vetëm kur ata e ngrisin zonën për drejtën e tyre. Do unë s'kam pritur me ngrit zonën kur ish pronari i një medje në Kosovë nuk na ka pagu pagat. Edhe unë kam ngrit zonën bashkë me gjithë kolegët e tjerë, unë kam mësuar me vend pune ata, madje edhe mësojnë fizik, për shkak që nuk kam pajtuar që ai mos më zbatu kontratën që e kem punëdhënës punëmarrës. Është shumë normale që kjo të kushton. Do të kushton qoftë me vend pune, qoftë me masa të tjera ndëshkuese, po nëse na e dojmë këtë zanat, nëse na e dojmë me kon gazetar të pavarur profesionist, edhe me kon dinitetshëm u pagu për punën që na e bëjmë, do të me ngrit zonën. Do të nuk duhet presim. Pra, asaj korrektësie për të shkruar korrekt, saktë dhe mirë, duhet patur edhe guximin apo jo? Patjetër, për guximin na e kem në raport me gjitha palët tjera. Do të na shkruajmë për skandale, zbulojmë afera të ndryshme korruptive, afera të ndryshme të fushave të ndryshme në vend. Shkruajmë për qysh nuk paguhen punëtorët e ndërtimtarisë që punojnë në objekte shumë katëshe, do të qysh rrezikohet jeta e tyre për shkak mungesës së mjeteve mbrojtëse në vendin e punës, e nuk çohemi me kërku drejtat tona në vendin tonë të punës. Pra unë këta gazetar do thotë të shoh shumë paguximshëm. Guximi vjen prej familjes fillimisht, është pak edhe të çështja e neve shqiptarëve që është e rënë, po është realitet i hidhur, për shkak se neve na mësojnë prej familjes, do thotë që shuj se nuk ban ti me ful se baba e ka renin, shuj se në shkollë masnaj mësuesit se nuk ban me ngrit zonën se mësuesi ka drejt, masnaj profesori në fakultet thotë që unë jam këtu, ai shefi dhe ti nuk guxon me anku as për notën tonë, as pa drejtësitë që tu kanë bë. Pra, në këtë rast guximi ka kuptimin e vetbesimit. Një farë vetbesimi më të madh, po përveç vetbesimit kërkon se vetbesimi do të vjen krijohet do të qoftë prej edukimit, qoftë prej rrethit që ti që në veçli. Që në veçli, masnaj gazetari duhet ta ketë edhe dy fish më të madh vetbesimin në raport me tjerët, për shkak se ky do të përballet me rreziqe që tjerë nuk përballen, me punën që tjerë nuk e bajnë. Do të gazetaria hyn në mesin e 5 punëve më të vështira dhe më të rrezikshme në botë. Pra, gazetari do të ta ketë këtë vetbesimin shumë më të madh se që e kanë tjerë. E kjo unë e fajsoj jashtëzakonisht shumë do të universitetet, do të fakultetit që nuk punon me gazetarët për me ngrit vetbesimin, jo me besu që ata janë gazetarë, për shkak se është gabimi më i madh që mund me bë një shkollë ku i thot dikuj që ti e bë gazetar dhe tash s'dosh me një për kërkan, po dosh me mësu që ai me ngrit. Studenti është mjaftueshëm i angazhuar për të formuar më shumë, sepse ka përgjegjësi dhe studenti ka përgjegjësi studenti, po na e njohim për të dëshmuar më arsimor në vend. Sistemi jonë arsimor është për të ardhur keq në vend, jo vetëm në nivel universitar, po është në nivel prej parashkollorit. Po këtu janë gjithë duhet të ndihmojmë. Studenti pak, profesori pak, ne mediat edhe pak më shumë. Po që të kemi një gazetari më të mirë, gazetar guximshëm që kërkojnë drejtat e tyre fillimisht. Se neve, ta zonë në Infokos nuk na duhet një gazetar që nuk ka guxim me fol për vetveten. Dhe nëse ai është i guximshëm me fol për vetveten, na jam bindur që ai masnej ka me një guximshëm për me luftu për drejtat e qytetarëve, me informu drejt qytetarin, pavarësisht rreziqeve me të cilat përballen në punë, në terren e kam fjalën, jo vetëm në vendin e punës. Po, dhe flasim tani pak për çështjen e kërcënimeve, sulmeve që ndodhin, sikur e thatë edhe më herët. Ka mjaft raportime gjatë vitit për sulme ndaj gazetarëve. Këto kërcënime, këto sulme, apo merren parasysh nga institucionet gjyqëse? E përmenda pak më herë për në shkallë.
gazetar, unë personalisht I kam 2 raste të kërcënimit me jetë. Një kur bata raportu për qysh mashtrohen qytetarët me litra të derivateve, që pompa caktuar të derivateve u shesin ma pak litra se sa jo figuron në faturë. Edhe kam rastin e kryetarit të Mitrovicës që përmendim emrin, kur ai shtron oborrin e shtëpisë vet me parë të taksapaguesve të Mitrovicës. 2 kanë kërcënuar me jetë, me kërcënim njëri ka më ta heq kryt, njëri ka më të myt krejt. Edhe janë raste të cilat vazhdojnë mos me pas një përfundim. Janë gjykat, nuk e di kur do të përfundojnë, po unë nuk jam I vetë. Ka me 10 kolegë gazetarë që kanë kërcënime edhe më të rënda, dhe të tjerë që edhe përcillen ruhen, sigurohen prej policisë së Kosovës për shkak të rrezikut që ju kanoset, edhe gjykata nuk jep një verdikt final se çka ka ndodhur. Pra po vonohet drejtësia në këtë rast? Na kemi një drejtësi përgjithëse që përmenda në fillim që në rastet e ndëshkimit të atyre kërcënuesve I shtin gjitha bashkë që nuk ka një formë tjetër trajtimit, për shkak se si qytetari tjerë, si gazetari, si personi zyrtar janë një para drejtësisë, edhe ne e pranojmë këta. Po puna jonë edhe puna e zyrtarëve të shtetit që kanë ndoshta puna me masë, me ndikimin më të madh, do thotë nuk është e njëjtë, pavarësisht që ne jemi të barabartë para gjykatës. Ne nuk kërkojmë trajtohemi në favor tonë, kërkojmë trajtohemi me prioritet për shkak se I eviton pakënaqësitë, I nal pakënaqësitë e qytetarëve me punën tonë. Na garanton një siguri më të madhe me kry punën që duhet edhe jep shpresë qytetarëve se drejtësia po funksionoj ka qoftë në favor të gazetarëve, qoftë në favor të palëve të dëmtuara. Ne po kërkojmë që sistemi I drejtësisë gjithë ngarkesën që ka, do t'i trajtoj qysh ban prokuroria, do t'i trajtoj me prioritet rastet e mediave dhe gazetarëve, t'i trajtoj edhe gjykata rastet e mediave dhe gazetarëve. Nuk e di cila do të jetë forma. Për shkak se nuk jam jurist edhe nuk e di, po mendoj që është forma edhe mënyra më e mirë që na me pas jo na, po mediat në përgjithësi dhe palët e pakënaqura ose palët që kanë kontest me mediat të trajtohen me prioritet. Për shkak se një raportim I medias ka efekt shumë më të madh se sa puna e një ndërtimtari në ndërtesë. Edhe për me evitu pakënaqësitë, për me evitu rreziqet, për me ndal njerëz mos me ardhmë na sulmu vendet tona të punës, duhet të jepet trajtim meritor rasteve që kanë bëjnë. Dhe a ndodh ndonjëherë që gazetari të provokojë dhunën apo sulmin ndaj tij nëpërmjet shkrimit apo nëpërmjet ndonjë veprimi tjetër? Nuk flas për rastet individuale, mirë po për te kësaj. Nuk mund paragjykojmë, po çdo shkrim I joni do thotë është shumë normale, sidomos ata që kanë të bëjnë me afera me kur I prek në xhep. Do thonë për shkak të përvojës në raportime ekonomike dhe çështje financiare, zakonisht kur kam shkruar për keqpërdorime nga zyrtar të lartë shtetit ose biznese, do të kom pas kërcënime. Pra kur ti e prek dikan, se na me shkrimet tona e prekim interesat të caktuara të njerëzve. Madje është pikërisht ky synimi jon që me nal atë keqen, do të jo sulmu, po tu I raportu me emër mbi emër keqbarësit, tu I raportu me emër dhe mbi emër ata keqpërdoruesit, tu I raportu sa ma qartë, tu I nxjerr para opinionit dhe gjithë këta njerëz që keqpërdorin njerëzën e qytetarëve, do të që bojnë keq në kurrizet e qytetarëve. Pra, shkrimet tona të kësaj natyre gjithherë do të kanë me has në mospajtime, kanë me has që kanë me ndikue që tjerët me reagu. Pra ne, kur reagojnë tjerët, do të kënaqemi se ka efekt puna jonë. Për shkak se na, nëse kena mri me nalë, ta zam një s'pëm kujtohet një rast konkret, për shkak 200.000 euro kam pas me dhënë një kompanie private, qeveria e Kosovës vitin e kalun, edhe na me shkrimet të mia personale do të kam rri që qeveria me anulu një vendim të tillë, unë jam I kënaqur që kam rri efektin e kalon. Pavarësisht që pronari I kompanisë është shumë I pakënaqur me ata që kena bënë, na ka kërcënuar, na ka
qujtë gjithë shka dhe të ka mujtë me thonë, dhe na kena nëzit reagim në këtë rast, po është reagim që na e mirë presëm shumë këtë rast, për shkak se edhe nëse ai është i pakënaqur, do na kena mrit qytetarin me pështu, me pështu në 200 euro. Po, dhe në fund, por normalisht jo më pak e rëndësishme, si është bashkëpunimi mes gazetarëve në vendin tonë, sa janë të unifikuar ata? Solidariteti mes gazetarëve jo vetëm na, po në gjithë botën është jo i kënaqshëm. Gazetarët e kam pas në raste të caktuara kur e bëjnë këtë farë krahasimin e shoh, ta zëm me gazetarët serb që jetojnë dhe punojnë në Kosovë dhe gazetarët në Beograd. Ne shumë ma letë komunikojmë me gazetarët serb që janë në Beograd, për shkak se janë kolegë gazetarë që raportojnë, sesa me gazetarët serb që jetojnë veprojnë në veri të Kosovës. Pra, nuk ka një lloj komunikimi të mirëfillt mes komuniteteve. Nuk ka një lloj komunikimi solidariteti në rastet e kërcënimeve të dhunës me të gjithë gazetarëve. Pra, pavarësisht që nuk i mësohemi do të keqës dikujt tjetër, nuk jemi shumë solidar me ata që me përkra dhe me mbrojt njëri tjetrin në misionin tonë fisnik, raportimin e zvërtetës. Kisha dashur me pas shumë ma shumë solidaritet, kisha dashur me pas shumë ma shumë bashkëpunim për qëllime të përbashkëta. Nëse mrin gazetarët, nëse kanë mrit azamt, sfundi jo e para fundit është kjo Panama Papers, që të gazetarët e krejt botës janë bërë bashkë, edhe kanë zbuluar një aferë të mbajtjes së mjeteve financiare dhe të zyrtarëve të lartë këtë botës në Panama, do të thotë kanë zbuluar skandalin më të madh financiar të kësaj kohës, nështë do të kemi skandale dhe më të mëdha. Pra ata kanë rrinë më bë bashkë Guardian, kanë rrinë më bë bashkë New York Times, kanë rrinë më bë bashkë gazetarë të krejt botës në të Evropës, edhe na pse s'bahemi bashkë se nuk solidarizohemi me njëri tjetrin për jo vetëm për raportime, po edhe për me ndihmu njëri tjetrit në avancimin profesional. Për shkak se ky avancimi profesional është shumë më i rëndësishëm se sa vetë raportimi i joni përditshëm. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë aty. Dashur miq, kjo ishte biseda e sotme këtu te Këndi diskutimit. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.